Şimdi irsat. Shikoj që në ditarë nuk e shkruar që është nga data 13. Për në qëmën ke? Unë jam këtu për të ndimuar. Përse nuk fletë me mua? Ana? Për i lachet pëse nuk i ke pirë? Nëse nuk i pi i lachet, nuk do të bëjmë lojë në bashkë. Nuk do të bëjmë gjiro në natyrë që ti pret me padurim.